Përshëndetje të dashur miq, të mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim bashk një gjellë verore me burdallak, ose ndryshe semizotu, apo në anglisht purslane. Është një bimë shumë e dobishme të dashur miq, e pasur me vitamina dhe minerale. Nëse jeni me dietë, kjo lloj recete është super, sepse edhe do të ushqeni shëndetshëm, por edhe nuk do të merrni shumë kalori. Është një gjellë që bëhet tak fak, po del super e shijshme, hahet me të ngjyrë, del me pak lëng, por është fantastike në shije, është pak si majhoshe. Gratë në Shqipëri në përgjithësi këtë lloj bime e njohin shumë mirë, sepse është një bimë që bin vetë, kryesisht bin nën pemët frutore, pasi ato vaditen, apo në bache aty ku kemi vaditur fruta perime të tjera, mes tyre bin vetë të dashur miq. Por në ditët e sotme shitet dhe në tufa, siç shitet spinaqi në pazare. Le të fillojmë nga puna. Për këtë gjellë do të na duhet një kokër qep, 2 domate, speci jeshil, speci kuq, krip dhe pak salcë. Unë kësaj radhe e kam gatuar me vaj ulliri për t'i dhënë hakun gjellës, siç e meriton. Pasi kam kaurdisur qepën dhe është zbutur pak, i kam shtuar një speci jeshil, një spec të kuq, dhe pasi jam vrarë dhe këto të dyja, kam shtuar pak salcë. Pasi është kaurdisur dhe salca, i shtojmë domatet dhe në këtë pikë i vendosim kapakun që domatet të shkrinë. Pasi domatet kanë lëshuar atë lëngun e tyre dhe kanë shkrirë, i kam shtuar një gjysmë kafeje me oriz. Burdallakun do ta lani dhe pastroni siç pastrojmë spinaqin. Pjesët e rrënjve i presim, kërcenjt mund t'i prisni pak më imët se pjesa e gjetheve. I kam shtuar burdallakun dhe e mbyllim me kapak. Gjella nuk ka nevojë për ujë të dashur miq, sepse domatja dhe vetë si bimë ajo lëshon atë lëngun e vet. Megjithatë, ju mund ta shikoni me sy, në varësi dhe të domateve që keni përdorur. Nëse gjella nuk u bëhet me lëng mjaftueshëm, mund të shtoni pak fare ujë. Nëse do ta gatuani me temena avash, gjella do të lëshojë lëng mjaftueshëm dhe nuk do të ketë nevojë për ujë. Pasi ka marrë një val prej 10-12 minutash, ose kur të shihni që orizi në të është fryrë mjaftueshëm, pra është bërë i ngrënshëm, atëherë gjella është gati për t'u servirur. Më besoni që është shumë e shijshme të dashur miq. Kjo lloj bime vjen pak si majhoshe, jam e sigurt që shumica prej jush e njihni, sepse kryesisht nënat tona bëjnë byrek me lakra të egra dhe burdallaku është një ndër lakrat e egra, të cilat preferohen për përgatitjen e byrekut. Unë ju solla kësaj radhe një përgatitje tjetër të kësaj bime për ta konsumuar gjatë verës, ose nëse jeni me dietë për mos të marrë tepër kalori, po për të ushqyer shëndetshëm. Ju sugjeroj të lexoni në internet në lidhje me burdallakun, sepse është një bimë goxha e ushqyeshme dhe shumë e dobishme për trupin tonë. Kjo ishte edhe receta për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni t'i jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirëdëgjofshëm.